Një operacion i vështirë kërkim shpëtimi ka përfunduar me sukses në kanjonet e Gjipes, ku një turist holandez dhe 2 fëmijët e tij të mitur kishin mbetur të bllokuar në një zonë të rrezikshme. Pas marrjes së njoftimit për situatën, shërbimet e stacionit të policisë Zërmin në bashkëpunim me repartin special Delta Force nisën menjëherë ndërhyrjen për lokalizimin dhe shpëtimin e tyre. Operacioni zgjati rreth 4 orë dhe u zhvillua në kushte të vështira për shkak të terrenit të thepisur dhe errësirës. Ekipet e shpëtimit arritën të gjejnë turistin dhe 2 fëmijët e tij dhe t'i nxjerrin nga zona pa lëndime. Pas evakuimit, 3 personat morën ndihmën e parë mjekësore dhe rezultuan në gjendje të mirë shëndetësore. Turisti holandez falenderoi ekipet e ndërhyrjes për profesionalizmin dhe ndihmën e dhënë, duke u shprehur se zona ku kishin mbetur të bllokuar ishte veçanërisht e rrezikshme gjatë natës. Policia e shtetit apelon turistët dhe vizitorët që të tregojnë kujdes gjatë eksplorimit të zonave malore dhe natyrore, veçanërisht në terrene të vështira, ku rreziku i humbjes së orientimit apo bllokimit është më i lartë.